Me një herë pa humbur kohë do të shkojmë në New York, aty na pret në fakt një shqiptar që ka kandiduar për asamblen e New Yorkut, shumë i pranishëm në fakt edhe në ndihmat që ka dhënë për tërmetin, ai në fakt ka mbledhur, ka grumbulluar 1.6 milion dollar për tërmetin. Ai është Mario Kepi. Përshëndetje. Përshëndetje. Është kënaqësi zoti Mario që ju kemi, Marko Kepi, më fal, që ju kemi këtu në Skype. Atëre, fillimisht faleminderit për këtë ndihmë që sillni zakonisht në Shqipëri, edhe është një gjë shumë e mirë. Ju falenderoj edhe publikisht. Gjithashtu falenderoj edhe juve. Atëre, zoti Marko, më tregoni pak, ju jeni në New York. Çfarë ndodh me shqiptarët aty për sa i përket situatës e COVID-19? Po fatkesish kemi pas shumë viktima shqiptar, kemi disa shqiptar që janë në spitale dhe kemi humur rreth 11-12 shqiptar gjatë 2 javëve fundit. Këto janë informacionet e fundit që ju keni? Po, si komunitet. Vetëm nga zona që janë rreth 10 shqiptar që janë humur. E kuptoj. Zoti Marko, më tregoni pak, ju të afërmit tuaj, ju personalisht e keni bërë testin, si funksionon në Amerikë? Të këtu në zonë ku jam vetë, në Staten Island, kemi të spitali Staten Island University Hospital, është bërë një qanër, një lidhje me telefon, saktojnë ditën dhe datën kur ti mund shkosh të bësh testimin dhe me makinë, nuk dhe të pri makinët tjerë, ta bajnë testin dhe të shqiptojnë rezultat. Po si funksionon testi? Është falas dhe nëse jo, qëfar kosto ka? është falas, vështirë duhet me bërë rezervimin për telefon. Në kuptoj. Zoti Kepi, më tregoni pak, qëfar masash janë marrë në New York, sepse thuet që New Yorku tashmë ka rritur një shifër shumë të lartë të infektuarish? Po janë rreth 125.000 vetë që janë të infektuar, kanë humbur jetën më shumë se 4.000 persona, dhe në 122.000 veta, vetëm 12.000 veta që janë shëruar. E kuptoj. Përse përket gjëndjes ekonomike të shqiptarve, ata që janë të infektuar në fakt dhe që janë më shumë në nevoj, si furnizohen më ushime dhe me medikamente? Më digjoni? Zoti Marko, më digjoni? Po, ju digjoj, po. Pytja ishte për shqiptarët, për gjëndjen e tyre ekonomike, aktualisht ata që janë të infektuar, si furnizohen më ushime dhe me medikamente? Po shumë për i dyne për i familjarëve tyne, ato që janë spital kuptohet që i kostë dhe i mënojnë shërata që i kësë i plëson shteti, pa nuk ashtë që do që përnëzojnë partë të për shërbimin që përbajnë spital, dërsa përgjështë të tjerë, si përbëtësia Amerikanën në përgjësi, pra kanë më blejë ushqimit, nuk e kemë të nalushme me dalë me blejë, thjeshtë të gjërume që të rritë gjithë në përshpia. E kuptoj. Do ju pyes janë fakt edhe për atë gjën e bukur që bëhet në fakt për 26 nëntorin për tërmetin që mblodhet 1.6 milion dollar. Është e saktë shifra? Po, afërsisht ashtu, 1.6 milion, po. Si vepruat nga komuniteti shqiptar, nga kush janë dhënë këto lekë? Tashi, ne bashkëpunume bashkë me gazetarin Marin Mema në Shqipëri që i bëve thirrje në popullit të në mbështesin e në këtë pirje, thjesht e bëmë një postim Facebook të organizata Rënjë Shqiptare Albanian Roots, dhe jam pastaj filloj komunitetin përgjësi duke uan donacionet të tyre. Dhe është ka një përgjigje komunitetit shqiptarë, po jo vetëm shqiptarë dhe të huaj që kanë mënë shumë fonde, dhe në këtë ja bëjmë për proces të zjetë e emrat e gjithë individuave që kanë mënë donacionet. Pra, për shdo, gjysë e morë, shkojtë shumë nga 1.3 milion dolar që fillot e tush për të tërmetin. E kuptoj. Zoti Kepi, ju falenderoj shumë për këto lidhje Skype, ju uroj gjithë të mirat dhe shëndet mbi të gjitha. Ishte kënaqësin. Nuk e di nëse më dëgjuat, ju përshëndes nga Tirana dhe ju falenderoj edhe njëherë për këto lidhje. Gjithashtu edhe juve, faleminderit.